Një 78 vjeqar është viktima e parë në Itali që ka humbur jetën si pasoj e koronavirus. Baba i tre fëmive ishte shtruar në një spital në Padova, ku po shëndron së bashku me një person tjetër, i cili gjithashtu kishte rezultuar në bartës i virusit COVID-19. Aktualisht janë 16 italianë të konfirmuar me virusin vdekje prurës në Lombardi dhe një në Veneto. Rasti indeksit ose pacienti zero u raportua të jetë një 38 vjeqar nga Kodonjo, që besohet të jetë infektuar me virusin nga një miki ti, i cili ishte këthyre nga Kina në janar. Ndërkohë në Kinë, aty ku e ka prejardhjen edhe virusi COVID-19, u raportua një tjetër ullje e të infektuarve, por një rritje e numërit të fatalitetit. Autoritetet shëndetsore të kinës konfirmuan 889 raste të premten, duke quar numërin total të infektuarve në 77.654, ndërsa 2.360 kanë betur viktima.